Bo kozie popi cygara. Gat już stał mi odwiedz. Czurin duet akiem filuar tapi di kuqe pas viteve 90. Duet alo cygara ne di bëndam. Por më pengon mirë ku vaj që tërheq pas vete spislik. Ta i vazhdoj e pi. Pluri ka pushtet në vëndin ku jetoj. Me zvarfëris ekstreme dhe pasuris njësoj ekstreme e gjej kudo. Ka ngjyrën e ujit, po s'është transparent. Gjysmët e dukshmërie e ti i fshetët dukshme dhe dalueshme. Da i letësisht hynë kudo, edhe aty ku i ndalohet. Kam punuar diku ca vite, dhe pas një farë kohë, gjysëm të i dukshmëria më shtyu të largohesha. Më te nisa një tjetër punë, por veç pas pak, me spronarë që s'kishtë lekt më paguant edhe asaj që fshieshe pas të dukshmës, më largohë sërish. Lova kështu të kisha kohë të lirë. Mes vetes dhe cigares, çdo gjërm tjetër shkonte bashkë me plurin. Ta e vendosa të rri kështu, me të keqen që vetë kisha zgjedhur. Gjatë asaj kohë realizova një film. U duk si kur çdo gjë e pa pastër u ndal. Uji u pastrua. Pluri u rrallua. Por me të mbaruar filme, ata të dy filluan të shoqëroheshin sërish, edhe pse pa dashjen e tyre. Tashmë janë me mua kudo. Në makinë, në shtëpi, në balkon, në debate, në udhëtime, në marrëdhënie, në ushqim, në frymarrje, kudo. Habite me qletë si hynë dhe dalin nga mushkëllë mirë. Të dy, edhe pse veç njërin pa të lejuar.
është një mbretëri jetore shtrish sa gjëre i gjatë në mbarë vëndër. Disa i bënë me para, të të tjerve i zhytë më keqë në skami, e të tjerve më të mëdhej në numër, u me rjetë. Kështu në më pysnin për të ardhme në time, ditë shka mund të theme siguri, se di kur dojlë të cigaren, për të tjerat, pysnin pluri. O, vendi, të thrasun me ma, këtu jetë më nebë vetëm kjo ka. Se anë e kam, ku do që kërko, pasi ty të ato fusha, ku ato ka quba, voza të bukura, si vendin ti ku të ka. Ku janë ato fusha, ku ato ka quba, voza të bukura,